Sahati i qytetit të Vlorës, si dhe godina poshti u rikonstruktuan disa muaj më parë, por simboli i qytetit nuk punon. Ora ka ngelur prej muajsh në vend numëro, duke mos lëvizur akrepat e saj. Edhe pas projektit të rikonstruksionit, që vlen të theksohet se kushtoi miliona lek, Sahati i Vlorës vazhdon të jetë jashtë funksionit. Ai ka marrë një pamje krejtësisht të re, por ora në të nuk lëviz, duke ngelur ashtu siç ka qenë vite më parë. Prej vitesh, Vlora ka humbur një tjetër simbol të qytetit, saatin i cili nuk funksionon. I ndërtuar në vitin 1918, me interesimin e Ali Aslanit, kryetar bashkie në atë kohë, dhe është financuar nga tregtarët e Vlorës, duke mbetur prej vitesh një simbol i qytetit. Përveç anës funksionale, ka dhe vlerë estetike. Markata dhe saati janë projektuar nga specialist italian dhe kanë shërbyer ndër vite si pikë referimi për qytetin dhe njëkohësisht shkendë tregtare. Shumë vite vlen të theksohet se Sahati i Vlorës ka qenë i zhytur në gjendje të degraduar infrastrukturore, ndërsa tashmë, megjithëse është rihabilituar, është jashtë funksionit. Një simbol i qytetit, për të cilën u shpresua se plani për rikonstruksionin e tij, i cili u realizua dhe pas rihabilitimit të gjithë zonës, do ta vendosen në funksion, por edhe pse projekti përfundoi, shpresa e vetme e simbolit të Vlorës nuk rezultoi të ishte i tillë. Në vitin 1996, ndërtesa është trajtuar për herë të parë me projektin restaurues, dhe nga vitin 1996 dhe deri më tani, ky është plani i dytë infrastrukturor i cili u realizua, por ende dhe sot, Sahati i Vlorës vazhdon të mbetet në vend numëro. Sot Vlora ka një sahat me pamje krejtësisht të re, madje dhe godina poshti e rikonstruktuar në total, por vetëm akrepat kanë ngelur dhe nuk punojnë. Sahati, ndërkohë, është pallur dhe monumenti i trashëgimis kulturore. Ky monument është i llojit arkitektur, është miratuar me vendimin nr. 654 i datës 9 nëntor 2006.